Që parashiko ligjën në rastin në fjalë do t'i diskutojmë në vim të bisedës, ku tashmë ftojmë në bisedë dhe Teddy Blushin, sekretar të përgjithshëm të Partisë së Lirisë, që na bashkohet për me Skype. Faleminderit që na bashkohesh. Përshëndetje, Ana. Ne po diskutonim me nisëm bisedën pak më parë sa i përket detajeve ligjore, çfarë parashiko ligji, sa vite mund të dënohet nëse provohet edhe fajësia e Zotit Meta mbi tre akuza që rëndojnë mbi të, por si njeri më i afërt të tij, si pjesë e familjes së tij politike dhe jo vetëm, dua që të drejtoj një pyetje, nuk e di nëse do të përgjigjesh, nëse ke patur komunikim, çfarë të ka thënë Zoti Meta, nëse ke takuar në qeli apo një kontakt me zonjën kryemadhi apo edhe fëmijët e tij pasi ke dhe raport familjar me të. Am komunikuar zotit me presidentin e Partisë së Lirisë, do mund të u konfirmoj. Edhe pak çast më parë. Jam në kontakt për herësh. Mund na bësh një pasqyrë si është gjendja e tij? Është i vetëm në qeli? Është shkëlqyer. Është një gjendje e shkëlqyer. To detajet e tjera besoj nuk kanë interes publik. Rëndësi ka që presidenti Meta është një gjendje të shkëlqyer shëndetësor. Në korridoret e medjave, por edhe të partive politike, u aluduan nga gazetarët që ka kërkuar Zoti Meta edhe të ketë një ambient për palestër. Është vërtet? Tani të mos ulim nivelin e debatit me pretendime apo me argumenta të njerëzve të cilët nuk janë as pak serioze dhe thjesht mundohen që të fitojnë vëmendje me çmendurinë e tyre. Nuk kam asnjë koment për këto lloj deklaratash që thjesht kërkojnë të rreqin vëmendje në opinionin publik. Përsa kohë këta individ apo qoftë edhe gjoja gazetarë kërkojnë të tërheqin vëmendjen me deklaratat të pavërteta, në që turpërojnë figurën e tyre, le t'i lëmë turpin e tyre dhe të mos i komentojmë. E qartë, me sa duket i vetmi njëri të paktën eksponent politike që Zoti Meta që asnjëherë nuk ka paraqitur rrezik shpërri për t'u arratisur, ndonse dinte që është në hetim apo ka patur deklarata dhe thirrje në SPAK. Ajo që ra në sy ishte mënyra e regjistrimit të videos që pasi mori dhen dhe pas arrestimit të tij dolën dhe detajet të tjera nga kush ishte regjistruar ajo video, nga cili ambient dhe a ka patur forca policia apo eksponent të drejtësisë në momentin e regjistrimit të kësaj video. Nuk e di nëse do të bësh një prononcim për këtë. E kam denoncuar edhe më herët që kemi të bëjmë me një aksion që nuk është ka qenë gjë tjetër veçse një akt i mirëfillt terrorist. Përëmbimin në mënyrë terroriste të ish kryeministrit, ish kryetarit të përvendit dhe ish presidentit të Republikës, e kam denoncuar edhe në deklaratat e mia që pjesë e këti grupi paramilitar, terrorist, kanë qënë personajet të lidhur qartë me botën e krimit, me krimin e organizuar në Durrës apo në qarkun e Shkodrës. I kam denoncuar targat e automjeteve dhe jemi ende në proces verifikimi për të bërë publik të gjithë emrat, përfshirë dhe fytyrat, të gjithë atyre banditve që morën pjesë në akta aksione dhe që më kriminalja ishte trimërimi poshtë çorapeve që fshihnin në fytyrën e tyre të vërtetë duke guxuar edhe të ushtronin dhunë ndaj Zotit Meta. Do t'i bëjmë publik vetëm për një arsye të thjeshtë, sepse të gjithë shqiptarët duhet t'i njohin me emër, me mbiemër dhe me fytyrë këta bandit që duke guxuar të zbatojnë një urdhër kriminal dhe të paligjshëm, duke guxuar të shkelin çdo procedurë ligjore dhe më e rënda akoma të dhunojnë një personalitet të lartë të politikës shqiptare, imagjinoni se çfarë mund të bëjë këto grupe me qytetarët e thjeshtë të këtij vendi. Jemi ende në proces verifikimi, kemi mbledhur shumë të dhëna dhe jemi duke bjekur hap pas hapi të proces që sigurisht do të shoqërohet edhe me një kallëzim penal në mënyrë që askush të mos guxojë më të marrë pjesë
gjoja në petkun e forcave të policisë në të tilla aksione terroriste. Keni një koment, zoti Rogu, në lidhje me këtë prononcim që artikuloi zoti Blushi? Jo, koment lidhje me prononcimin nuk kam, po lidhje me momentin. Tani publikisht është publikuar një video e regjistruar nga një qytetar dhe që nis nga një moment i caktuar i gjithë ngjarjes. Pra nuk kemi të plot se si është zhvilluar ngjarja, një, dhe dyta nuk është një video e dal nga autoritetet kompetente. Sepse në çdo operacion, do filmohen operacione me gjyskila shash, jo më një moment i tillë, nuk kemi, është e çuditshme pse nuk kemi, sepse në moment që do kishim një video dal nga autoritetet, atëherë kemi një gjykim më objektiv. Procedura e komunikimit të një vendimi gjykate, që ka të bëjë me arrest me burg, është e tillë që agjendat e policisë, pra ky moment rregullohet nga Kodi i Procedurës Penale por edhe nga Ligji për Policinë e Shtetit. Agjendat rreth parë prezantohen, i komunikohet rrethanat dhe shoqërohet në ambientin e komisariatit. Kështu që ne nuk dimë nëse është e zavruar kjo pjesë nga ana e agjendëve apo jo. Dhe nga ana zotit Meta, është pranuar shoqërohet apo ka refuzuar sepse nuk janë prezantuar, nuk i është komunikuar këtë gjë tjetër me radhë. Ligji për policinë e shtetit e detyron çdo efektiv që si përdorimin e forcës deri dhe te përdorimi i armës duhet të jetë proporcional dhe mbi gjitha i komunikohet subjektit që do të ushtrohet forcë, do të merret, do të shoqërohet e tjerë me radhë. Pra, janë disa momente të cilat ne nuk kemi një video me audio të plot nga autoritetet shtetërore që ne të gjykojmë nëse janë në kushtet e shpërdorimit të detyrës efektive policisë apo jo. Ne deli një zonë, filmon një aksion në rrugë, nuk është se... Do nga i momente mrapa... Po, nga momenti që shfaqet video, më përpara, pra nga jo që ke diskutuar edhe me personin e Partisë Lirisë që shoqëron të zotin Meta, por edhe me vetë zotin Meta, ka patur, më themi, komunikim të kësaj natyre, duke respektuar të gjitha procedurat nga ana atyre efektiveve civil, pra nuk ishin të veshur me uniform gjatë arrestimit të ti, pasi ne kemi të pak të që shfaqur për publikun dhe mediat, vetë momenti kura i të rrigjet nga makina së bashku me eksponentin e Partisë Lirisë që ndodhej në automjet. Pra, u janë kërkuar mjetë identifikimi, kanë treguar se kush janë? Zero. Asnjë komunikim, asnjë mjet identifikimi dhe sigurisht perceptimi i parë ka qenë që kemi të bëjmë një atentat mafios ose me një aksion të grupeve kriminale, sepse besoj çdo shqiptar që ndjek zhvillimet në vend, sidomos ato të kronikës së zezë, besoj ka parasysh faktet që në të tilla aksione, ku grupe kriminale të maskuar gjoja në uniformën e policisë së shtetit, kanë mbyer persona të cilët patkesisht trupat e cilëve edhe në bjen sot e kësaj dite ku ndodhen. Ka patur zero komunikim akuze, ka patur vetëm një agresion të pashëmbull kriminal dhe terrorist ndaj zotit Meta. Askush nuk është prezentuar si punojës i policisë së shtetit, unë kam sfiduar dhe publikisht policinë e shtetit të publikoj pamjet që janë regjistruar jo me kamerat e kamerat trupore që zyrtarisht duhet të ketë një punonjës i policisë së shtetit, por janë regjistruar me iPhone. Me iPhone, pamjet e cilat e ndër nuk dihet ku kush i administron, sepse sigurisht kjo nuk ka qenë një operacion normal, kjo ka qenë një operacion terrorist dhe urdhëruar personalisht nga Edi Rama dhe nga Altin Duman. Nuk ka patur asnjë komunikim, as arsye të ndalimit, as prezantim se për të bëhet fjalë, por vetëm udhëzim dhe një rëmbim terrorist, dhe quaj rëmbim terrorist sepse prej shumë minutash apo prej rreth një ore askush nuk e ndinte vendodhjen e presidentit Partisë Lirisë dhe sekretarit organizativ zotit Artimis Peca, të cilit gjithashtu, apo ndaj të cilit gjithashtu, konsumua një tjetër vepër penale, sepse i e shequr liria pa i komunikuar asnjë akuzë. Është mbajtur i izoluar
në ambientet e policisë pa patur kundër ti asnjë akuzë. Dhe kur them që pamjet janë serviruar nga agentët kriminal të BKH-s dhe të narkopolicisë, te theme bindet të plot, sepse aksioni është transmituar dhe asnjë qytetar nuk ka aksesi